Shikues të ndruar të televizionit Bojnë, përshëndetje, ju përshëndesim nga studio televizionit tonë në rubriken interviste, kemi knajsi që të kemi drejtorin e entit për punësim në majtë të zi, zotin Gzim Hajdinaga, me të cilin do diskutojmë edhe për numrin e do të thotë atyre të cilet janë të pa pun, sa ka ndryshuar kjo nga viti i para prake, gjithsesi dhe të shohim angazhimin të cilin e bën enti, do të thotë si urë lidhëse për punësimin. Kështu që dua ta përshëndes në këto momente zotin Hajdinaga, të uroj mirësardhën në studion tonë për ta njoftuar se si qëndron në situata. Atëherë gjithsesi juve faleminderit për ftesën dhe më vjen mirë që nëpërmes televizionit juaj në pyetjet që ju i parashtru tash paraprakisht do të kemi mundësi që të ata për cilit ne jemi si servis, do të mund të sjellim dhana të cilat ndoshta janë për interes për të ndigjuar. Mirë, të ndalemi më njëherë të këtë të dhana, besoj se janë edhe kurioshtarët atë cilet në ndjekin të shofim se si që ndronë situata, cilë është shkalla pra aktuale pa punësis dhe sa ka ndryshuar ajo pasi që në fund të vitit të cilin e lanë pas pra edhe bët një analizë më dëgjër. Jeni shumë drejt, dhe me thanë në para sa ditve, t'jemi saktë para 5 ditve në vetet, këshilli drejtus ka miratuar punën një vjeçare të entit për punësim, ku dhe me thanë si ushtruesit e tyres, si drejtori unë jam që jo plot 15 muaj, dhe se shumë çka ka ndryshuar. Ndoshta qytetarët, por edhe ju vetë, si personi cili është i medjeve, keni pas mundësi të njiheni me rezultatet që i ka shenuar enti për punësim, pa dash më kuptu në numërin apo në emrin njëjës, mund të lavdrohemi dhe janë rezultatet të cilat ashtu si që ka vlerësuar këshili drejtus, por edhe opinjeni i gjerë, janë rezultatet që viti 2023 nuk i ka shënuar në shumë vitet më heret, mos thëmë saksisht edhe për 15 vite më pare. Përsa i përket numërit, mi jo e dini që edhe para sa ditve kam qenë musafir në emisionin Link, dhe diçka ka ndryshuar me një tolerancë vogël, por unë do të thire me premjen që e kam marrë posa jam nisur për qenë musafir në studion e juj. Sot në evidencin ton janë 39.368 persona të cilët kërkojnë punë. Krahasuar me vitin e kaluar, janë 6.000 me pak, dhe me thanë kjo është e rezultat, ndërsa enti për punësim në vitin 2023 ka ndërmjetësuar, sepse ju e dini dhe perceptimi ka njëherë për entin ndoshta në Maltëzi, për allëherë, ndoshta ka njëherë dhe të medjet, ashtë se ne në entë punësom, ne nuk punësom, ne ndërmjetësom, në mes të punëdhënësit dhe kërkuesit të punës. Normalisht, majoriteti i jonë e banë punën më efikase apo më statike, varet nëse punohet me një dinamikë si që është punu ma heret. Pa dash me kritiku, unë mendoj se në vitin e kalum dhe statistika kështu të regon, ne kemi ndërmjetësu për 53.000 persona, në vërtet 53.000 herë për 30.000 persona, dhe krahasuar me vitin 2022, jemi 9 herë më mirë, jo 9%, këta e kam thanë edhe në gjuhën malazeze për 3 herë e kam përsëritur, jo 9%, për 9 herë më tepër, sepse në vitin 2022, enti ka ndërmjetësuar për 6.000 herë dhe për 4.000 persona. Ndërsa matematika thjesht, edhe një nxënësit në klasën e parë, tregon se 9 herë 6 janë 54, pra 9 herë më tepër kemi pas ndërmjetësimin mes punë dhënësit dhe kërkuesit për punën, dhe 7 herë më tepër persona i kemi kontaktuar. Kjo është arritur, më është kuptohem thash personalisht, sepse që në momentin kur kam ardhë në krye të kësaj detyre, është data, bilela dit ka qenë data 12, një koincidencë, të tori vitit 22, unë kam ba një fotografi, një incizim të situatës, dhe nuk jam thirur me atë se kush si thiret dhe nga vjen, por duke incizu situatën, kam marrë parasysh njerëzit të cilët janë të zanatit, njerëz që janë veteran të asaj pune, dhe kam këthyër si nimësat e mi, personat të cilët edhe sat aktualisht e mbrojnë atë post, pa u thirër thaqë edhe në gjyrë partijake, as nacionale, por
as edhe një tjetër, sepse praktika ka treguar që para ardhjes time janë degraduar shumë njerëz të dijes që kanë mujt të jenë në konfrontim me të vërtetën dhe të kenë rezultate të mira, por kanë shikuar diçka tjetër që i ka bënë dëm të përgjithshmës entit, por edhe vetë shtetit Malizi. Duhet ju përmend faktin se enti përpunësim është institucion me rëndësi për Malin e Zi, aq më tepër kur edhe dy kapituj të cilin Malin e Zi pretendojnë ta kenë në familjen e madhe evropiane, janë kapitulli 2 dhe 19, kapitulli 2 flet për tregun e lirë të punëtorëve, ndërsa kapitulli 19 flet për politikën sociale dhe punësimin. Në këtë drejtim, mendoj se rezultatet e arritura kanë treguar që enti i punësimit Malit të Zi mund të jetë në një rrafsh barabart edhe me entet që sot janë shtete pjesë e Evropës dhe mund të ballafaqohemi dhe punojmë me standardet që tashmë i njeh Evropa. Kur jam tek fjala e Evropës, mos thjesht se është bërë e përditshme. Ndoshta keni dashme pyetës, po ju lajmë pa pyetjen e dytë. Okej, që edhe pa përfundoj, ne jemi duke kryer dhe duke punuar edhe disa projekte me përfaqësuesit e zyres evropiane në Maltë zi dhe me organizatën ndërkombëtare të punës. E përfundova për kaq. Jo, patjetër ne dëshirojmë të dimë më shumë edhe për çfarë projekte është bëhet fjalë nëse mund të zbulojmë po, që tani. Mbi gjitha thash, pra duhet të jemi në hap me kohën. Ne kemi vizituar qendrat sikur janë e entit në Kroaci, në Sloveni, në Slovaki dhe në Bosnjë e Hercegovinë. Kemi parë, unë kam normalisht kam vizituar dhe Prishtinën edhe Tiranën. Tirana mund të lavdërohet me një avancim të standardeve, ka jetë mirë, por sidomos Slovenia ka qenë shembull i mirë për të pa dhe të marrë shembull se si duhet punu enti për që të jetë servisi i vërtet i qytetarëve të cilët pretendojnë të gjejnë punë në një shtet në këtë rast në Maltë zi. Biles, unë kam shkuar edhe aq larg sa që me datën 18 për 5 ditë një ekspert nga enti i Slovenisë do të qëndrojnë te na dhe direkt do të na mësojnë se si punohet në teren. Ndryshe është teoria, me teori ndryshe është praktika. Kështu që projektet do bazoheni në një sistem sloven? Sloven. Projektet në cilët punon me zyren evropiane janë pra për forcimin e kapacitetit të dijes dhe sidomos përqendrimi i saj është në generacioni për tri, punësimi i trive prej moshës 15 deri në 30 vjeçar, sepse ju a dini që personalisht për mu, për shtetin, për çdo kënd, dhe me thanë, do të thoja, obligimi me i mathë joni është që mundohemi që atë kapacitet intelektual, atë moshë të reta ndalim që ndrojnë në Maltë të zi, dhe mas të marrin rrugën e gërbetit, që thomë në përgjithsi. Por edhe pse, bim ka hinë kundërshtime vetë vetin, se thash ma heret, kapitulli i dytë thot për tregun e lirë, është normal që njerëzit shkojnë e vinë, punojnë, bilës me datën 2021, enti Sloven, do të ketë prezentim në hotelin Hilton, dhe në një këshiq, në një prej adreseve, që tashmë ndoshta nuk e majtën mend, por do të vinë me një numër të madh të punëdhënësve sloven për të ofru punë për ata njerëz të cilët te na në listën tonë në evidencën që kemi ne si ent kanë deklaruar se dëshirojnë të punojnë jashtë. Ne nuk mund t'i nalim me zorë, por ne duhet kërkuar kushte që ata punësohen në Maltë zi. Atëherë duhet të ndalem të fakti i punësimit edhe në komunat me shumit shqiptare, si që ndronë situata, besoj i keni edhe këto të dhënë. Po, une para se jam njës, do me thamë për qeni sakt, normalisht të janë cifra se ndrojnë mërëna ditës dhe mërëna minutit, ashtu si edhe në qendrë tjera, nuk është situata as pak ma mirë në zonet ku shumica shqiptare dominon me numrin e qytetarve, normalisht kja këte nga kompenzohet ku janë shqiptarë gjithmonë me punën e vete private dhe njerëzit punësohen, që edhe kja është pjesë e kësaj, dhe nasem lejohet për saksi, këtu ku jemi sot, në Malsi dhe në Tos, numri që sot kërkojnë punë
është 871 persona të cilët kërkojnë punë në evidencën tonë, prej tyre janë 520 gra, që dhe me thanë ma tepër se 50%, sepse edhe në evidencën e përgjithshme, kur tha që janë 39.368 persona, 58% prej tyre janë femra. Ndërsa për qytetin e Ulqinit, sot rezulton që 963 persona kërkojnë punë, ndërsa prej tyre 584 janë femra apo 60.64. Dhe në qytetin e Guçis, janë 678 persona të cilët kërkojnë punë, prej tyre 363 janë femra. Për qenë më i sakt, krahasuar me vitin e kaluar apo vitin 22 e qum 23-shin vit aktual i evidencës tonë, jemi shumë më mirë, dhe me thanë edhe në këtë zonë. Mbi të gjitha duhet them se ky numër për fat keq e godet edhe moshën që thash më herët, prej 15 deri në 30 vjet, prej tyre që presin malësi 871 në Ulqin 963 dhe në Guxhi 678 ka edhe një numër të rive, por dita ditës pra dhe me zhvillimin edhe forcimin ekonomik me biznise private, por edhe pse jo edhe tjera, besoj se do të kemi mundësi të ofertojmë ma tepër punë. Atë që duhet them, është që puna jon në kontakt me punë dhansit është ditore, është e përdiqme, dhe se kjo mënyrë e punimit, e kontaktit me ta, na jep hapsir ma tepër të informom të interesuarit se ku mund të gjejnë adresën e vetë punësimit. Ka edhe diçka, e cila besoj se do të eliminohet, ka raste që për shembull, njerëzve të cilët janë në evidencë, i ofrohet një punë, është normale edhe ta pranojnë, edhe mos të pranojnë varet a është adekvate, a është adekvat për te, vendi, qyteti ku është, apo diku tjetër, por gjithsesi, në vazhdim e sipër, duke përdor të standarde, të intensitet të punës dhe duke pas parasysh se kemi të bajmë njerëz të cilët e njohin punën, unë endin e malit zi e shof servisi vërtet dhe një ndihmë e mirë për të punësuar. Mirë, do të dim se cilat janë ato profesionet ku ka mungesë të kualifikimeve? Po më varet prej zonave, ju e dini që malit zi ishi ndam në tre regione, a i jugut, i mesëm dhe i veriut. Vazhdo në la përqinja më e madhe të papunësume dhe tjetë në veri, dhe duke pas parasysh këte, edhe enti ka punuar në drejtim që disa projekte të realizohen më tepër atje, pra për të balansuar të situatë, edhe pse unë vi nga jugu, mendoj se nuk jena hiq ma mirë edhe në Ulqin, edhe pse thonë që veriu është i pa, ma pak i zhvillum, por mbi gjitha ju e dini që ka edhe një intenc dhe dëshire madhe të asaj popullate për të bartur në regionin e mesëm, apo mos thëm edhe në jug, por më tepër, kërkuat që do mos në sezon turistike, sepse e dini që mali zi në këte hapsir jo ashtë të madhe geografike, industrinë e vetme, a do të thoja kurizore, kryesore, e ka turizmin, dhe janë njerëzit që kërkojnë për ndërtimtari në turizm, ata të ndërtimtaris, dhe në pjesën e fushës dhe do të thoja profesionit medicinal, ku kërkuan motre medicinale, teknik të medicinës, pse jo edhe mjekë dhe dhe me thanë të cilët kërkojnë punë. Janë pra tërë tre fusha të cilët ndoshta mund t'i ndajmë pe tjerëve. Punë kërkuat në çdo profesion, varet kush ka ka kry, por me përqinjen matë madhe janë thash pra turizmi, ndërtimtaria dhe në rrafshën dhe fushën e medicinës. Ka ndryshuar në fakt të kjo demografin apo levizjen e populatës, ndoshta keni vërejtur nëse një person kërkon punë në një komunë tjetër, tani nuk kemi ende edhe ato të dhënat e sakta edhe nga regjistrimi i popullsisë, por do të thotë evidentohet kryesisht të kërkojnë në atë komunë të cilin jetojnë apo... Në përgjithësi kërkohet të komuna e vetë, në pamundësi për gjithë punë aty të komuna, aty ku ka lindë dhe ku dëshëronë dhe vazhdojnë jetën, ka dhe persona pse duke avansuar në profesionin për dasht, për të avansuar në profesionin e vetë, kërkojnë punë edhe diku tjetër, aq më tepër gjithmonë në krye qytetit në Podgoricë. Por unë besoj se nëse jemi këta tri fusha, sidomos te turizmi, atëherë gjithmonë kërkohet te qyteti dhe në zonën ku jetojnë.
Kur jemi të kjo, duhet të di se çfarë është dhe marrë gjatë vitit të kaluar për të adresuar mungesën e fuqisë punëtore gjatë sezonit veror, pasi që kemi parë shumë nga ata të cilët të merren, do të thotë, me turizëm, posaçërisht ata hoteleri, të cilët kanë adresuar këtë problematikë me të cilën pasë. Po, ishte vërtet, e ka thënë që është dërmarë, e thash edhe ma heret, kontakti me punëdhënësit, qofshin ata hotelier, restorante, gjithë ata që ofertojnë punë për të punu në turizëm, që është në ditën e parë të marrjes time të kësaj detyre, ne kemi vu kontakt me shumë kapacitete hotelierike prej Ulqinit dhe deri në Plavë Guci, e sidomos kjo zona e Bregdetit, kur flas për sezonin turistike verore, kja si duket e dimit, pak e shumë diku edhe ka dështuar falë kushteve klimatike, por tashma nuk mund të thuat se normal nuk shkuat vetëm për borën, sepse ne kemi, të jugut kemi fillu të jemi pak gjelos me ta, sepse në mal, pra në alësi, në mërëndësi të malit zi dhe në veri, punohet 365 dit dhe për fart keq të na në Ulqin dhe në Bregdet, sezonat diku fillojnë dhe përfundojnë në një 90 ditësh që nuk është mirë, por besoj se situata do të ndryshojnë, pra jemi në kontakt vazhdueshëm me punëdhënësit dhe kjo bën që eliminimi dhe numri të zvoglohet për çdo ditë më tepër dhe njerëzit të gjejnë vende pune. A ka ndoshta pyetja me presje? A ka të atill që i kërkojnë të shkojnë jashtë? Është një numër i trive, i cili për mua mendoj se nuk ka ndonjë kusht më të mirë, kushte më të mira, qoftë edhe te rroga, por edhe te vend strehimi apo diçka tjetër, për të shku në Kroaci, në Sloveni për të punu, ma stëm në Evropë, në vendet përëndimore të Evropës, por është edhe dëshira atriut për një destinacion të ri, për të mësu një gju, për kontakte të reja, dhe kjo është diçka për mu e lirë dhe nuk mund të kufizosh askënd dhe të obligosh ku duhet punuar. Fatë që një kapitull që ka të bëjë pra me Bashkimin Evropian është edhe tregu i lirë, kështu që kanë atë të drejtë të provojnë, gjithsesi në këtë çështje të cilën e cekem, do të thotë kishit ju angazhim që të kemi edhe të huaj të cilët. Po, ka dhe import, ka dhe import, është e vërtet, ju e dini një mungesë të numrit, e sidomos gjatë sezoneve kur flitet për verë dhe dimër, ju e dini që edhe në për restorane të ndryshme kur shkom në për dyqane, ne edhe fizikisht mund të hasim në persona të cilët nuk flasin gjuhën tonë, nuk janë fizionomisë tonë, janë nga zonat të ndryshme të globit, dhe normalisht edhe ata vinë për të punuar në Maltezi. Kjo është pra këtë treku i hapur, i cili normalisht duhet të ekzistu, por është një konkurencë ndoshtë edhe për të rinë tanë. Kur jemi të këto masë dhe programe, do të di se qëfar është ndërmarë për të luftuar papunësin për saqërisht për të rinë, pasi që për mantët dhe në fidhim pare marrës e detyres të cilën ju sot e mëlloj. Po, kishit shprehur që synimi juaj është që të zvoglohet numri papunësis të këtë rinë. Gjithashtu do të di edhe të këtë personat me aksit kufizuar është ndërmarë ishka në këtë rritim. Po, normalisht gjithmon flas për të rritë, thash në kemi një projekt i cili tashma është obligim dhe e puno me organizatën dërkomtare të punës dhe me zyren evropiane këtu në Maltezi, thiret garancioni për të ri, në shtetet evropiane, Slovenia është një prejtyre, janë disa limite kur dhe përsa muj dhe për cilin ko duhet i sigurohet të rive prej 15 deri në 30 vjet punësimi, mas tham obligativ. Në drejtim ne jemi në përfundim e sipër, mbile unë në komponentën e tretë, se këj projekt ka tre komponenta, dhe një pejtyre kryesori është kërë garancioni për të ri, do të qëndrom në Bratislavë, në Slovaki, ku do të prezentom të arriturat përsa i përket këti projekti, por edhe do të mësom se si në Evropë realizohat punësimi i trive. Dhe kjo nuk është vetëm obligim i entit, e thashë, perceptimi në Maltezi dhe ke qytetarët, mirë tha t'ju ala nuk e dimi sakt statistikën sa jemi, a 650, apo mërtet 630, apo 670.000, ne nuk punësom direkt, por ndërmjetësom. Dhe se duhet siguru që këta tri të kejnë sa ma te për vendet tira të punës, na detim punohet. Përsa i përket për fatkeq atyre që janë me të meta, një për shtyllave kryesore të entit është, do të thoja, obligimin ndaj tyre, bile
sot në mëngjes, detyra pare imi e ka qenë të përshëndes startin, fillimin e punës të një komisioni, I cili merret krye këput për çështjen e të punësumve të personave me tmeta pra që janë në kategorinë e invalidëve, dhe se një prej granteve që tashma enti I ka të shumta, janë 1 milion euro të cilët do t'i ndahen 20 projekteve, ku në përmes tyre 20 projekteve parashihet të punësohen 140 persona me tmeta në zhvillim. Pra, është një për mu një obligim tashma I nivellit shtetëror, me gjitha kjo pjesë është teknike që e ban enti, por unë besoj se çdo qytetar e ka këtë obligim moral dhe human, sepse duhet luftuar që ata të jenë pjesë e jetës tonë përditshme dhe sa ma shumë të ndikojmë që ata mos të ndinë vetën indiferent në shoqërinë e malit zi dhe kudo që jetojnë. Normalisht për fat të keq është një numër I madh I tyre, por kjo është jeta dhe besoj se duhet të ngrihemi gjithë në ndim që edhe ata të jenë pjesë e punësimit në Maltezi. Uraj që kështu të jetë. Duhet të di edhe cilat janë mundësit për trajnim dhe zhvidim profesional për ata të cilat janë të papunë. Kemi pasur ndë një angazhim dhe një nisëm në këtë drejtim. Po, ka pas një ndërpremje në end, dikur ne kemi edhe zyret, edhe këtu në Podgoricë, por edhe në Orçin, edhe në Tivar, aja thiret me do të citoj me shkurtesën që ekziston, thiret CIPS, janë pra zyret të cilat merren me trajnimin e trive për të ushtruar ata se si mund vinë deri te puna. Ne I kemi reaktivizu, dhe me thanë, këte mënyrë të punës, dhe se normalisht që punohat me ta për të qenë përgatitur për një start të nesërme që ata duhet fillu. E thash, enti është një prej pjesët mozaikët përgjithshme. Në këte punë duhet punu gjitha institucionet, Ministria Arsimit, Ministria Punës, çdo qendër sociale dhe vetë piramida e shtetit e qeverisë malit të zi, sepse enti thash banë vetëm shërbimin e ndërmjetësimit. Besoj që jemi në rrugë të marë, janë rekomendimet që vinë edhe nga adresa atret ato evropiane, dhe se mendoj që është në favor tonin, punësom sa ma te për njërzit tanë, sepse kemi fitimin e dy fisht. Nuk lanë largohen të rritë dhe nuk kemi nevoj shumë për import. Do të ndalim dhe tek një çështje tjetër pasi që nga një deklaratë juaja pak ditë më parë ishte një numër mjaft I madh I atyre të cilët janë magjistër dhe doktor shkencash të cilët janë të papunësor, kështu që ndoshta edhe për ata të cilët nuk e dinë të përsërisim se është bërë diçka në këtë drejtim. Përsëri çka është bërë, ne I kemi në evidencë. Ata që duhen me bërë duhet me punuese me të vërtet. Ja nuk mund ta thuaj shqetësuese, por është e vërtet që një deklaratë dhe nuk është deklaratë, kjo është një dhënë e cila dhe nga statistika në evidencë, që janë 272-3 master që kanë krytë, me thanë bachelor dhe vitin e masterit, por ata normalisht, masi që e kanë krytë, duhet jenë në evidencë, kjo nuk është aqë tragike sa të thuet janë gjitha të të papunësum, normalisht koha do të bajnë të vetën, besoj se shoqënia duhet I ketë parasysh këte limit të madhë të numër të madhë të intelektualve, dhe 20 për tyre që janë doktor shkencëve, për tyre 11 janë femra, dhe me thanë, nani janë për gjenisë mashkullore, që presin për punësimin. Besoj, si për tjerit në përgjësi, por si do mas për ta, duhet të shfryzu këtë të ru, këtë kapacitetin intelektual, dhe ata të gjenë vendin e punës në profesionin që ata kanë zgjedhë dhe kanë diplomuar për te. Do të thotë, nuk mungon asë bashkëpunimi juaj me ndërmarrjet bizneset pra privatet, kështu që jeni ajo ura hjelëse? Nuk asë si mungon, sepse ju e dini që pjesa në përqinje më të madhe që ofron punë, pudhanset janë në sektorin privat dhe hyrjet në shtetë vinë nga ja strukturë. Pra, kemi një bashkëpunim të mirë, ju mund të keni pasë dhe opinionet që njerëzit kanë deklaruar që me të vërtet të jemi non-stop në kontakt me ta, sepse e thashë janë dy teha, ku ne jemi në mes, pra ne që bam regjistrimin dhe njëmecimin, dhe kemi punë dhënësit dhe ata që kërkojnë punën. Në këte numër të punë dhënësve, pjesa dominante janë në sektorin privat. Atëherë, të bëjmë ndoshta edhe një analizë, pasi që ne u kemi parë në disa pozita të ndryshme, duke filluar si kryetari komunes apo ministri, kështu që
punëmorët këtë detyrë të re, do të di se si e gjetët situatën në entë dhe cilat janë ato ndryshimet të cilat do të thot pak a shumë disa i cekme që keni arritur që t'i bëni gjatë këtyre 15 muajve në kryet të kësaj detyre. Bitë gjitha, pa më bush 15 muaj, unë jam masë i gëzuar që janë arritur rezultate, dhe me thanë, kjo na motivon që të vazhdom në këte ritëm dhe me tepër. Unë duhet përdor këte frekvencë të juin dhe televizorin bojnë edhe njërë të falemderoj bashkëpunëtorët e mi. Normalisht për suksesin e ekipës, kur hup non-stop flas në zhargonin e sportit, fajtora është treneri, unë si trener, që duket kam ditë me menaxhu mirë dhe kam zgjedh një ekip të mirë, duke i pozicionu në pozitat ku kanë mujt të shënoj gol, dhe këto janë rezultatet. Dhe se, atë që thatë ju, ndoshta përvoja ime e punës në vendet që kam ulu ma heret, dhe autoriteti të punëtorit ka bërë që sot enti të jetë në këtë rrafshë dhe në këtë nivele që me të vërtet janë rezultate që na gëzojnë, por jo për të qitë pikën, por me tri pika dhe me një presjet mirë për të vazhdua lama atë për që të punon në këtë dejtim. Duhet ju përmend faktin kur përmendet njerëzit në nevoj, por jo në nevoj për fatë mirë sa i përket invaliditetit, por kemi edhe një tjetër struktur të populatës e cila kërkon dhe duhet të socializohet në shoqinë e Malit të Zi. Unë para sa ditve kam nënshkruar një memorandum me Ministrinë e Drejtave e Pakicave dhe Drejtave të Njeriut, me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Ministrinë e Punës, për sa i përket punësimit të një numrit të mirë të njerëzve që vijnë nga, domethënë, nacionaliteti egjiptian dhe romve, është një obligim që Mali i Zi, dhe unë kam pas fatin që në vitin 2000 në Budapest, atëherë me një shkryeministin Gjukanovic të nënshkruam dekadën e romve, pra dhe këto janë njerëz të cilët do të inkuadrohen në shoqërinë e Malit të Zi. Ndërsa aja që me gëzon, është përvoja që kam marrë dhe nuk kam pritu të jem në adresa që kur fillovim emisionin, që kam marrë përvojën në Slovenisë, Kroacisë dhe shteteve tjera dhe kemi nënshkruar protokoll marrëveshje me ta, bile kam nënshkruar protokoll marrëveshje edhe me Turqinë, është dashë të jemi në vizitë në Ankara, por obligimet që i kemi me kanë detyruar të aspostoj këtë takim, dhe së shpejti, besoj se do të nënshkruam edhe me entin e Shqipërisë, unë kam folur para sa ditve me drejtorin, jo se diçka ja do të na shtojnë ma tepër, por gjithsesi një marrëveshje e bashkëpunimit na obligon, sepse ju e dini hyrjen dhe daljen që kemi me shtetin e Shqipërisë, sa punëtorë punojnë edhe këtu në Tosë dhe në Ulqin, por edhe në gjitha qytetet e Malit të Zi, për të patë në një kurnisë ligjore si mund të rregullojmë këtë çështje. Kemi zbuluar mjaft gjithsesi nëse ka ndonjë plan tjetër të cilin e keni sa i përket përmirësimit të sistemit të punësimit, ndoshta edhe për ata të cilët ende janë në regjistrin e papunësisë, por ndoshta edhe për flasim edhe nga aspekti tjetër i atyre bizneseve, pra punëdhënësit të cilët duan të përgatiten për sezonin dominues të verës, edhe që të jenë të gatshëm, do të thotë jemi në rregull edhe me ligjet të cilat të mundsojnë edhe të huajve të punësohen pikrisht. Po, jo e dini që Ministria Gjese e cila jep leje për këta punëtorë që cilët vinë jashtë Malit të Zi, është Ministria Punëve të Mrendshme, janë kvotat të garantume të cilët limitohen dhe jepen në bazë të propozimeve që vinë nga evidencia jonë dhe institucioneve tjera në Malit të Zi, dhe se normalisht duhet të qenë përgatitur, nuk duhet mendu se vera dhe sezona ma nuk vjena cila ka përfundu para disa mujve, ne jemi tashti në fund të shkurtit gati, ose të në gjysmin e shkurtit, dhe se sezonat sa nuk kanë trokitur, nuk mund presim një majin për të fillu këta pregatitje, e thash jemi në kontakt vazhdushëm me subjektet dhe institucionet dhe punëdhënësit, pra për qenë sa ma tepër, sepse veç kanë fillu kërkesat e na direkte, ku subjektet të ndryshme, punëdhënës të ndryshme, kërkojnë me listingu në tyre, ku na duen 5 kuzhinjerë, 7 kamarjere, që pëtë june, nuk e di ose dikush me njerëzit e shkollës të natë fakulteteve, dhe normalisht ne vazhdojmë nërmjetësimin me intenzitet të mirë, që t'jemi sa matë përgatitur në drejtim.
Kryesisht nga cilat vende kemi më shumë ata të cilët janë të interesuar të vinë të punojnë këtu në Malezi? Kemi ende ndonjë? Mendoni më rënda përmenda Malezi? Nga cilat vende? Normalisht kërkesat gjithmonë vinë nga destinacionet e turizmit, që merren me direkt me sezonet turistike, marrë bregdetin, por pjesa deri me sot dominante ka qenë edhe nga Verjo, por thashë ka dështu pak sezona në Veri për këtë për shkak të kushteve klimatike dhe mungesës të borës, por mendoj se mali i zinë përgjithësi vazhdon të ketë ofertë për punësimin e njerëzve. Zoti Halina Gamo, më bëhet që t'ju falenderoj që ishit mos e firi televizionit tonë dhe për të gjitha këto informacione të cilat ne i keni sjellur. Këtë kështu më besoj se çdo herë të cilën do diskutojmë do jetë edhe sa më mirë i strukturuar edhe ky sistemi dhe patjetër që të kemi numrin sa më të ulët të atyre të cilët janë të pafundsuar. Ishte kënaqësi që ju kishim në studio. Edhe kënaqësia për mua, edhe njëherë ju falenderoj për mundësinë që pasi që gjendemi këtu në televizionin dhe studion e juaj. Ndoshta do të na ndjekin qytetarët e Malësisë. Aq më tepër ju informoj dhe tashmë a dini që më ardhin time edhe kryeshefi i zyres së juaj të entit këtu në Malësi, në vërtet në TUS, është Valentin Camaj, i cili kur ka ardhur, do të thojë Thojza, ka qenë një person i cili është lanë mazdore, dhe unë me herë kam emnu për shef, dhe më thanë është njeri juaj, për çdo informacion mund të lajmëroheni në zyren tonë, dhe është personi i kësaj zone, dhe do të keni informata direkte nga ai. Shikues të nderuar, na mbetet që t'ju falenderojmë dhe ju për vëmendjen tuaj. Bashmirëpafshim në emisione të tjera.